Hotelierët nga Uri dhe Struga me kërkesa specifike dhe masat e propozuara do të drejtohen deri tek Qeveria e Re e Maqedonisë, nga e cila siç thonë do të kërkohet që të angazhohen së bashku me zgjidhjen e problemeve me të cilat ballafaqohen. Kryetari i shoqatës hotelierike Hotam Kërste Blazhevski paralsa thotë se nevojitet përgatitje urgjente e planeve të detajuara urbanistike. Ne kemi rreth 65 deri 70 kilometra nga Hradozhda në Shënaum. Nëse bëm një analizë, do të shohim se ka veç 10% të kësaj me plan të detajuar urbanistik. Mos të flasim për objekte që janë ndërtuar në vitet e 70-ta, edhe për to nuk ka asnjë plan të detajuar, edhe këto objekte nuk mund të marrin leje për ndërtim apo ndërtim shtesë. Ne kemi shumë kërkesa. Këtu mendohet për ulljen e TVSH-s për ushqim dhe pije. Sjellja e planeve të përgjithshme urbanistike për turizëm dhe marketing për katës dhe prezantim të Maqedonisë në nivelin më të lartë të mundur para operatorëve turistik të botës dhe prapjen e atij rrjeti. Ngritja e ndërgjegjësimit të higjienës në nivel të gjithë vendit. Ata kërkojnë ndryshime edhe në politikën e dënimeve. Thonë se në të kaluarën janë ballafaquar me gjoba të rënda, sa kaq në Orë dhe Struk ka rreth 7000 shtretër hotelierik, ndërsa numri i shtretërve në prona private është rreth 30000.